Të garosh mini kampion Europë, ore, nuk është e lehtë. Po, ha? Ti do tregosh. Ti nuk ha para se vitesh. Dëgjoj që thuhet, është e vërtet. Ha? Jo është dëgjoj që thuhet, është e vërtet, do vërtetoj. Po që nuk të bën mirë, që ti do tregosh të kundërtën. Që pica. Ku ke ngërë për herë fundit pica? Po, haj u pica, nuk është se nuk haj, po është rrallë, shumë rrallë. Se mbaj mend, po. Nuk sa jenë dyja. Ha pica? Ha një pica? Një, rrallë, rrallë. Do me thë nuk është e dëmshme. Një ti përna bën zile. Gati jemi për vrap. Unë do e lë pizën për momentin këtu, se do bëj një gjiro rrumbullak. Shpresoj të arrij gjallë dhe është një gaj vërtet pavarësisht se ne po e trajtojmë tip version e balans tani. Sho? 3, 2, 1. Tani asë më më përdo të nga dalë. Që të... Ma zë dhe dhe. Së më bëjnë këtë pizën. Që së shë shë? Që? Nuk bënë asë sikur po hecë më nga dalë. Ja, nuk ka... Së se bëndot. Nuk të leroj garë, është garë. Jam e dyta. Pas Luiza Gekës jam e dyta, jam e dyta. Oh, oh. E dyta, e dyta. E dyta. Luiza! Pizza të... Hajde pak. Do për mbyllur e programin. Ta si ne do përqafo. Sepse gara. Përërësish kush fiton edhe hu. Përqafimet të janë. Dhe e fundit, po të mendosh si e para. Tani, kjo pizza që bajta në dorë, pa të... edhe që ishte pjesë e komedis. Me qëta të bësh jetën e një sportisti, Nuk është do të, për kushtim. Sigurisht është disiplina ajo që është kryesorja. Pra, jo gjithmonë çka ka qeftruar do t'ja japësh, për fatkeq se do mendosh që do vrapësh me komb me muskuj. Kështu që picat mundojmë t'i evitojmë, ndonjëherë dhe tolerojmë. Harroj një balancë, do bëj moral me gjithatë. E di çfarë, jam kënaqur jashtëzakonisht shumë me të sot. Do të kem shijuar vërtet. Fillim me mbarim. Ke qenë shumë e këndshme, ke qenë shumë e dashur, ke qenë shumë un. Familjare, shqiptare, tradicionale, moderne, kampione, njerëzore, të gjitha në një paket. Je me fat që të kemi tonën. Shumë faleminderit realisht. Si një mirë për çfarë? Pa dyshim që e dyta do dilja, po jam shumë krenare. Jam aq krenare për këtë vajzën këtu në radhë parë, sa zemra është mal. Dhe presim të tira medalja. Do vi ditën, do ulemi një gotë verë bashkë dhe do t'i numrojmë. Po tjetër. Dua t'jem tek lista e atyre miqve që do t'jenë në të njëjtën dhomë, ndërsa ti do t'i numrosh. Me shumë kënaqësi sepse e shoh dhe vlerësimin që kam nga ty, kështu që do jetë gjë e bukur. E do jetë so pica. Na prep të sfida madhës. Pa tjetër, suksese. Faleminderit që qëndruat me ne do të shihemi sërish javës që vjen. Mirupafshim.